Objekti që na ka ardhur sot këtu në një introvert I cili bën shopping është pa diskutim më I madhi që na ka ardhur ndonjëherë. Do ta hapim dhe do të shohim se për çfarë bëhet fjalë. Ajo për cilën do të flasim sot është një makinë e jashtëzakonshme për fëmijë. Pa diskutim, objekti më I madh I mundshëm që na ka ardhur ndonjëherë, do ta hapim në këto kushte që gjendemi këtu, në kushte të vështira. Pra, po gjithsesi do të përpiqemi që të bëjmë më të mirën tonë, më pas do të bëjmë një review nga vetë vajza ime rrugëve të Tiranës. Shumë shpesh kemi parë makina të ndryshme të cilat I shërbejnë fëmijëve për të argëtuar pasdite, për të lëvizur brenda në shtëpi, e më the tash. Edhe pa diskutim që ka brende të ndryshme, kemi marka të ndryshme, Mëlëra, keni parë Jaguar, keni parë lloje. Plasën vapin, por ajo që nuk keni parë dhe gjëja që e bën diferencën e kësaj makine me të gjitha makinat e tjera është që kjo lloj makine jo vetëm që do ta argëtoj fëmijën tuaj, jo vetëm që do t'ju argëtoj ju si prindër, por mbi të gjitha do të fusi në mendjen e fëmijës idenë e të qenit një hero I ditëve tona, për të qenë një oficer policie, sepse kjo është një makinë policie, e pajisur e gjitha me drita LED, me ato pulsimet që bëjnë vetëm makinat e policisë. Atëherë ta hapim dhe argëtohemi së bashku duke montuar dhe të shohim sa e lehtë, sa e vështirë është ta montojmë dhe çfarë performance do të ketë. Në njëherë këtu brenda ndodhet manuali I përdorimit, të cilin pa diskutim do jemi të detyruar kësaj here që ta lexojmë manualin sepse besoj që makina do të jetë pak e komplikuar për të bërë gjitha. Është një makinë të cilën po ja them në parantezë, nëse doni të mendoni që se kapet me një dorë, nuk kapet me një dorë. Domethënë unë për ta transportuar nga makina për ta sjellë deri në studio mu deshën ja 2-3 ndalesa, ndërkohë për të ma sjellë nga portali më I madh I blerjeve online, pra nga Aladini, ju deshën 2 korrierë Aladini që të ma sjellte. Këtu tek pjesa e prapme ka një pjesë që është si nga këto bishtat aerodinamik që kemi parë përgjithsisht në lojrat Need for Speed dhe Moçavapi që nga sotore. Pse është kaq vap sot? Dhe kjo jo vetëm që e ka këtë gjë që fëmia juaj targetohet, I duket vetja sikur është në një makinë tipit alla Batman, por gjithashtu është tip storage, pra fëmia mund të vendosi këtu lodra të tjera. Në momentin e parë që do të filloni pra montimin e pajisjes, gjëja e parë që duhet bëni është që të shkoni nga pas, pra ta ktheni pajisjen nga pas, me ndihmën e një kaçavide, keni 2 vida pra nga pjesa e poshtme, sipas manualit, duhet I lironi dhe në këto 2 vende të caktuara këtu, të vendosni këto 2 rrotat e vogla të cilat janë për siguri e të gjitha me radhë. Pra në fillim qëndron një rondele, më pas do të vendoset rrota në pozicion, vendoset edhe një rondele tjetër, edhe më pas vendoset dado, e cila pa diskutim duhet shtrënguar me një çelës ose me një vegël apo stafat. Menjëherë montohen edhe disqet. I njëjti proces do të ndodh edhe me gomat e pasme, por gomat e pasme kanë po themi një tip ingranazhi këtu. Ha më fokusohu. Atë kanë këtë tip ingranazhi I cili patjetër duhet puthitur me pjesën e rrotës së pasme, e cila e ka edhe kjo këtë pjesën e përshtatshme. Nga mbrapa. Kjo makinë mua personalisht vazhdon edhe më surprizon. Domethënë, këtu ka sistemin pra nën sedilje, ka sistemin e telave të cilat duhen lidhur pra që makina të ndizet. Edhe ndodh diçka tamam si në këto filmat me vjedhje makinash, pra kur ti bashkon ato 2 telat siç I bëjnë to hajdutët profesionist, edhe makina ndizet, shikoni se çfarë ndodh tani. Vendoset kjo këtu. Makina u ndes. Të shohim tani se çfarë mund të bëjmë duke asembluar të gjithë pjesët e saj. Këtu tani kemi sediljen e cila ka dhe numrin 911. Atëherë do të vendosim sediljen, siç e kemi parë edhe në raste të tjera, pra janë vitat të vendosura në pajisje paraprakisht, ti thjesht duhet I çvidosësh edhe ti vendosësh përsëri, pra për të mbajtur sediljen në këtë rast që mos lëvizi. Pra pasi kemi montuar të gjithë sediljen në pozicion, mund të shikojmë pra edhe më mirë rripin e sigurimit, I cili pa diskutim është për sigurinë e fëmijës tuaj. Kjo makinë ecën deri në 5 km/h, kështu që nuk besoj që mund të bëhet rrezikshme, por gjithsesi për çdo rast ky rripi ekziston, është I zgjatshëm dhe I shkurtueshëm. Edhe mund të hapet edhe të mbyllet në këtë mënyrë. Vendoset këtu fare thjesht, dhe ndërkohë është e pajisur me tip klapash të cilat do ta mbajnë të qëndrueshëm. Po duart e mia nuk është se funksionojnë shumë mirë, sidomos kur janë këtu para kamerës, se emocionohen. Gjithashtu këtu kemi instalimin e timonit, siç mund shohim pra është ky kablli elektrik I cili pa diskutim duhet lidhur me pjesën tjetër dhe ndërkohë do të futet gjithë timoni, pra vendoset në një pozicion të caktuar që të lejojë rrotullimin e timonit majtas edhe djathtas. Ndërkohë përpiqemi ta fusim sa më brenda pjesën e kabllit që mos dëmtohet. Gjithashtu edhe timoni është I pajisur me një vid në pjesën anësore, e cila duhet hequr dhe duhet vendosur në pozicion. Patjetër që pajisja do të kishte nevojë edhe për xhamin e parë, I cili vendoset pikërisht këtu, është I pajisur pra me vida të cilat duhen hequr, duhen shmontuar dhe thjesht fiksohen, ndërkohë që tek pjesa këtu është thjesht me klap, pra nuk ka nevojë për asgjë tjetër. Këtu kemi edhe pasqyrat, një klap e cila futet këtu.
Ndërkohë pasqyrat janë fiktive, pra nuk janë pasqyrat vërteta. Atëherë unë mendova në fillim që këtu tek vendi që ka dhe portën e USB-s do të kishte edhe një vend për mikrofonin, sepse patjetër shkruan edhe shenjën e mikrofonit. Por ndërkohë e kanë bërë që të ngjajë si një radiomarrës, pra është eksaktësisht si një makinë policie. Pra fëmijët tuaj pa diskutim që me këtë pajisje, me këtë makinë do të kenë një eksperiencë të jashtëzakonshme, ata do të ndihen vërtet emocionuar dhe do të ndihen sikur janë oficer të policisë prej vërteti. Kjo është telekomanda e cila bën një punë jashtëzakonisht mirë sepse është shumë responsive. Është një makinë jashtëzakonisht shumë e ngjashme me një makinë policie shumë moderne. Pa diskutim ka të gjitha karakteristikat e një makine jashtëzakonisht luksoze, ndërkohë gjëja që nuk ju tregova që është vërtet për ta lavdruar këtë makinë është që sistemin që ka të radios apo hamoj fokusohu, sistemin që ka të radios apo le të themi të USB-s, që ti patjetër mund të vendosësh këngët e preferuara të fëmijës tënd, ndërkohë ka dhe opsione të tjera të paravendosura në makinë. Edhe duket sikur fillon muzikë ruse, dakor, ky është mohabet tjetër. Domethënë nëse doni t'i vendosni fëmijës tuaj muzikë shqiptare, mund t'i vendosni pra me anë të USB-s. Ka një si buton që thot story, që me sa duket tregon tip historish. Te pjesa e timonit, pra fëmia juaj patjetër që mund ta lëvizë vet, mund ta manovrojë vet. Ndërkohë kemi një buton këtu i cili është buri. Se tani do ndodhi që do dalin fëmijë përpara, do duhet i lajmërosh. Tu siç e treguam pak edhe më parë, kemi butonin e ndezjes makinës edhe e fikjes makinës, ndërkohë pak më lart janë dritat e policisë, janë që të gjitha dritat LED dhe pa diskutim që ka dhe zhurmën tipike. Okej, se na u fut pak tmerri tani duke menduar sikur do të na vi policia do na arrestojnë me të vërtet. Gjatë gjithë kohës që makina qëndron e ndezur edhe fenerët mbrapa, do të qëndrojnë edhe fenerët të ndezur. Këtu pra ndodhet edhe marshi i makinës, i cili ka butonin drive, ka shenjën për D pra për drive edhe R për retron. Dyert në momentin që makina u asemblua e gjitha, këto pullat e sigurisë, të cilat u dukën fillim sigur nuk do të mbanin derën të mbyllur, pa diskutim që e mbajnë dhe nuk e hap dot derën nëse nuk shtypet ky butoni. Gjëja që unë mendoj pa diskutim përfundimisht në lidhje me këtë makinë është që është një produkt realisht cilësor, edhe pjesën e plastikës duket që e ka shumë të mirë, pa diskutim është shumë e rëndësishme që të asemblohet edhe të montohen gjitha pjesët nga një i rritur me pajisjet e dukura. Nuk është se do ju duhet ndonjë gjë e madhe, domethënë përveç se një kaçavit, edhe një tip Chelsea papagalli i cili do të jetë i ndryshueshëm për dado të ndryshme dhe bullona të ndryshëm që pajisja ka, nuk është se ka ndonjë shkencë realisht, domethënë manuali ishte shumë i thjeshtë për të shpjeguar çdo lloj hapi të pajisjes apo edhe përdorimin se si telekomanda lidhet me pajisjen. Kishte duke qenë se ka dy butona të cilët janë për lart edhe pra për të ecur përpara dhe për të ecur mbrapa, për ta lidhur me makinën. Pra duhet ta fikje njëherë makinën, duhet i mbaje të dy butonat shtypur dhe në momentin që fillon të pulsojë ky butoni këtu poshtë, ka një dritë të vogël. Pra ju duhet të ndizni makinën. Jashtëzakonisht shumë e thjeshtë dhe menjëherë fillon që të përgjigjet. Makina është shumë e sigurt, ka lloj aksesorësh që fëmia juaj mund të luajë, pra i pam gjatë gjithë videos, pra ka borë të ndryshme, ka muzikra të ndryshme, ka një shpejtësi maksimale, pra siç e thash, prej 5 km/h. Pjesa e karikimit është pak e gjatë sepse mund zgjasë nga 8 deri në 12 orë. Kjo mund të jetë pak e mërzitshme po themi, por gjithsesi nuk është se është një mjet që fëmijës tuaj do i duhet për punë, pra natën juve mund ta vendosni dhe ta karikoni dhe pa diskutim që nesër do të keni makinën gati që fëmia juaj të luajë edhe të argëtohet. Ndërkohë, çmimi i kësaj pajisje është eksaktësisht në portalin më të madh të blerjeve online tek Aladini 23.990 lekë, sepse siç e kemi thënë për herë 100 lekë është për çështje marketingu. Por, mos harroni si për herë, ju mund të keni ulje të jashtëzakonshme duke përdorur kodin GENTI88 në të gjitha kategoritë e këtyre lloj makinave, sepse keni lloje të ndryshme, formate të ndryshme, pa diskutim nga të gjitha sugjerimet kjo makinë mua më ngjelin mendje sepse pra ka gjithë to opsionet e policisë, ka gjithë to ngjyrat, ka gjithë to dritat, gjërat që nuk i ka asnjë pajisje tjetër. E vetmja gjë që na ka ngelur për të bërë është që ta provoj ti me bi edhe të shohim pra se sa do të kënaqet apo sa do të mërzitet nga kjo pajisje. Nga unë Genti, miru pafshim edhe rishihemi herën tjetër. Ja.